Pjesa më e madhe e shpenzimeve të familjeve shqiptare shkojnë për ushqime. Familja tipike shpenzon 21% të parave për ushqim. Tirana është qarku më i pasur, ku familjet konsumojnë me satarisht 98.000 lek madhra dhe shërbime në muajnë dërsa kuksi është qarku më i varfër, ku shpenzimet mesatare familjare janë 70.000 lek. Në vitin 2019, Shqipëria ishte vendi par në rajon me përqindjen më të lartë të shpenzimeve për ushqim, por në vitin 2020, situata e shkaktuar nga pandemia ka sjellë ndryshime në strukturën e shpenzimeve për familjen, duke rritur nevojën për blerje barnash e shpenzime kurimi. Familjet shqiptare shpenzuan mesatarisht 5150 lek në muaj për kujdes shëndetësor gjatë vitit të kaluar, me një rritje prej 28% në krahasim me një vit më parë. Ndërsa ekonomia u hap gradualisht ashmë vendi po për përbalet me rritje të të shmimeve, që kanë prekur ushimet bazike nga buka, mishi e bulmeti e dirit e nafta dhe në produktet e saj. Duke marë në konsiderat faktin se Shqipria është vendi me pagat më të ulta në rajon, hendeku i varfëris mund të thelohet në rase nuk meren masa mbështetëse bështetëse e letësuese.